përsa i përket akuzave të deputetit PD-s, kam një reagim të shkurtër dhe besoj që këto janë vetëm thjesht fushat zgjedhore e Partisë Demokratike, nuk ka lidhje për të mirën e konviktit ose të nxënësve të asaj shkolle. Nuk ka lidhje fare, sepse ato vetë Partia Demokratike asaj kohë e djegu palestrën asaj shkollet. Dhe këto vinë dhe thojnë që ne po bajmë këtë, po bajmë atë gjana të pavërteta dhe kjo këto është struktura e shkollës profesionale Ndrej Mjeda e datës 1 shtator. Ka gjithësojt 15 punonjës dhe se ku i kanë mua këto 5 tafërmi të mi, unë nuk e di. Po këto është një me mbjemër shkeli të cilin bijem kushe të largë, se nuk kemi kushe të afër, e cila është sanitare. Me vjen keq, me vjen shumë keq për akuzat e tjela, që nuk janë as pak vërteta, vetëm politike. Unë i bejthirë e Partisë Demokratike, që mos merren me këto akuza, por të merren me gjëra tjera më të mëdha. Sepse ne jemi në shërbim të qytetarëve 24 orë në ditë. Dhe gjithë qytetarët e bashkisë Vaudejs e dinë se kush jam unë dhe çka kam bërë unë dhe si jam kanë unë në shërbim të gjithë qytetarëve të bashkisë Vaudejs pa asnjë përjashtim. Qofshin kanë ato të Partisë Demokratike, Partisë Socialiste, ne këtu jemi të ju shërbim të gjithëve. Dhe sekretari i Partisë Socialiste duhet ju garantoj gjithëve që ne kërkojmë hetimin e prokurorisë pa asnjë lloj problemit. Ne jemi të hapur për çdo lloj hetimit, për çdo lloj gjaje, sepse ne nuk jena hajduta dhe ne jena vetëm në shërbim të njerëzve të kësaj bashkie.